Një Shqipëri e tërë u çmën nga gjesti ëmbël që këngëtari i njohur Luiz Elli bëri për të dashurin e tij, moderatorën Kera Tito, një gest dashurie brenda shtëpisë së famshme që urdhëroi tregtit fort nga të gjithë, si brenda dhe jashtë nga publiku. Mirëpo si duket shumë pak e kemi ditur se ky veprim nga këngëtari është bërë vite më parë për ish partnerin e tij, Megi Topalli, vajzën e Josefina Topallit. Bëhet fjalë për tatuazhin e dorën e tij me emrin e ish partneres. Madje pak javë më parë brenda shtëpisë së famshme, ajo shpreh se ka tatuazh në dorë për ish-partnerin e tij dhe nuk është penduar as pak. Një tatuazh në gishtin e tij nuk mund të mos ngacmoj vëmendjen. Në pamje të parë duket si një unaz fejese, dhe pse nuk duket ngjyra e floririt, ka të shonja kapitale, lejojnë të lexosh Megi. Kështu nis intervista, ku 7 vite më parë ka deklaruar për psikologji edhe arsyen se pse vendosi që emrin e partnerës së tij aso kohë. Isha vendosur që të bëjë diçka që do ngjelej për jetë. Ajo e meritonte që ta bëja, por fillimisht nuk dije se çfarë. Dhuratat ai kanë bërë nga më të ndryshmet, por si të gjitha dhuratat ose mbarohen ose vjetrohen ose prishen. Ideja e tatuazhit më erdhi kur pash një dokumentar mbi tatuazhet më të bukur në botë, e shprehur Luizi aso kohë. Ndërkohë ai kishte menduar edhe një këngë dedikim për ish dashurinë e tij, por si duket këtë veprim e realizoi për Kiarën, të paktën këtë dim konkrete, një balad dashurie.